Mandi, çfarë recete do të na rekomandosh sot? Sot unë kam menduar për të rekomanduar të gjithë teleshikuesve tanë një recetë siciliane, që quhet involtini sicilian. Pra është një recetë me origjinë nga Italia. Për të bërë këtë recetë na duhet 150 gram fileto gici, që unë i kam pastruar dhe kam prerë, i kam rrahur pak më parë. Kemi bërë këtu një bashkim erëzash, si rozmarin, borzilok, majdanoz, kemi shtuar galet, kemi shtuar djath parmigiano dhe bajame të qëruara dhe të prera shumë hollë. Këto janë për të bërë involtinin sicilian. Ndërsa për salcën që unë kam menduar ta shoqëroj, do përdorim kërpulla të freskëta, të prera në kubike, gjalp, kemi një qitro, konjak, pana, vaj ulliri, krip piper. Është një recetë shumë e shpejtë ku ndërthuret shumë mirë qitro bashkë me involtinin sicilian. E pse pikërisht ka këtë emër, Mandi? Involtini sicilian pasi është një involtini që kanë nxjerrur vetë qytetarët e Sicilisë, domethënë të Italisë. Mirë, atëherë le të nisim me përgatitjen. Përgatitjen e recetës. Në fillim do ndezim zjarrin. Ku do shtojmë? Tjetër. Ku do shtojmë pak gjalp dhe shumë pak vaj ulliri. Ndërkohë që tigani nxehet, përgatisim involtinin. Si shtam Iva, ka bashkim me erëzash, rozmarin, borzilok dhe majdanoz, ku e kemi përzirë me galetën, djathin parmigiano dhe bajamet të qëruara të prera shumë himët. Dhe me thënë e mbështollëm dhe përkapim me kunjë dhëmbësh që të mos në hapet. Ja pra kapëm të parën, kapëm dhe tjetërën pasi ta mbushim. Është një recetë vërtet interesante, Iva, ku ja sugjeroj të gjithë teleshikuesët tanë ta gatuajnë, pasi vërtet do ngelin të kënaqur. Duket sikur është me dy pjesë, Mandi, pjesën e parë që mbushim pikërisht mishin, ndërsa nga ana tjetër do të realizohet dhe salca. Salcën me qitro. Ku qitro është një produkt shumë mirë që bën shumë mirë për gjakun, për shumë arsye të tjera, ku pak më vonë ti doja prezantosh të gjithë teleshikuesve. Po, është vërtet në fakt, sepse sapo më përmende qitron si përbërës të recetës që do na rekomandoje sot, me disa kërkime të vogla, arrita të gjeja disa informacione. Tashmë ne dim që qitron ndihmon veçanërisht në tretjen e ushqimit, gjithashtu pakson rrjedhjen e gjakut nga mishi i dhëmbëve, si dhe shëron ftohjen, bën të mundur stabilizimin e kolesterolit. Ky frut rekomandohet të përdoret nga persona që kanë mangësi me sheqerin, pasi ndikon dhe në rritjen e nivelit të tij në organizëm. Megjithatë, unë duke pasur parasysh që vajzat e kanë shumë merak peshën trupore, në përgjithësi në çdo dietë dhe në çdo recetë rekomanduar nga dietologët, qitro është një ndër produktet që rekomandohet gjithmonë për ta përdorur, për ta shtruar dhe për ta pirë. Atëherë Iva, kemi bërë role fileton e gicit. Ndërkohë që fileto fillon të skuqet, ne përgatisim qitron. Mjafton një gjysmë qitro për këtë recetë. Ku si shtam Iva, është produkt shumë me vlerë ushqimore, qitro. Unë kam menduar ta përgatis me këtë recetë, si shtam që kemi involtinin sicilian. Shohim dhe involtinin. Bëjmë nga ana tjetër. Pasi ta skuqim nga të dy anët, do ta shuajmë me konjak. Do shtojmë kërpullat. Më pas do ta shuajmë me konjak. Dhe më pas do shtojmë qitrën që unë e kam shtryrë dhe kam gati për ta shtuar. Kemi edhe kërpullat. Gjithashtu Mandi, në disa vende të ndryshme të huaja bëhet fjalë, qitro është ndër përbërësit kryesor të disa kokteleve shumë të njohura. Patjetër që po, Iva, qitro është një produkt që vërtet ka goxha vlera, siç e shpjegohet ti më parë. Duke gjenë përdorim kudo. Gjenë përdorim kudo.
shkon dhe në salata, dhe në këtë gatime që unë përbëj sot, dhe në për koktele si shte dhe ti, është një produkt që futet gjithande. E lëmë dhe pak në të pullat. Nuk do të lëmë shumë të zihet, pasi vetë fileto është e butë, thjesht një skuqe e mirë, dhe me pak lëmun e citrus dhe me konjakun, është një recetë që bëhet shumë shpejt. Atëherë shoj me konjak. E lëm pak me konjakun që të marrë shijen e konjakut. Dhe më pas shtojmë citrun. Shtojmë pak piper të zi. Shtojmë pak krip. E lëmë kapak. Mirë, ndërkohë që Mandi përgatit pikërisht pjesën e servirjes së recetës, unë ju rikujtoj edhe një herë miqtë e kohës për të shijuar. Supermarket Gjangolli, i cili na jep mundësinë për të blerë produktet në ambientet e tij. Mos harroni tek Supermarket Gjangolli, ju keni mundësinë të blini mirë dhe të paguani lirë. Ndërkohë, gjithashtu le të falenderoj edhe një tjetër bashkëpunëtor të kohës për të shijuar, që është pikërisht Vastur, i cili jep çmimin e madh përfituesin e këtij edicioni dhe bëhet fjalë pikërisht për një udhëtim 7 ditor në Alanya, në resortin The Inn, një udhëtim i mundësuar nga agjencia Vastur All Inclusive, ku ju mund të keni mundësi të merrni me vete dhe njeriun tuaj të zemrës. Vastur, operatori vetëm në Shqipëri, në më shumë se 550 agjenci udhëtimi anëtare në të gjithë Shqipërinë, servir në këto pushime verore. Charter në Antalya, charter në Sharm el Sheikh, bus charter në Al-Kidiki. Produktin e gjerë në kohë reale të Vastur, ju mund ta gjeni shumë thjesht në të gjitha agjensitë member Vas Group, si dhe në faqen online www.vas.al, ku mund të rezervoni dhe me kartë krediti. Faleminderit Gjangolli, faleminderit Vastur. Luma ai që do fitoj Vastursin për të shkuar në... I ka pushimet falas, Mandi, ku ka më mirë? Luma ai konkurrent nga ne që do marri fitimin në emisionit tonë dhe do shkojë në Turqi me pushime. Luma ai. Ne shkëllë që jemi punë nuk e kemi atë mundësi. Mandi, fillove me ankesat? Po, të shi duhet themi gjëra si që janë, jo. Luma ato që do fitojmë. Jo, vërtet shumë mirë, është një çmim që të paktën për pushimet verore, çdo gjë që ti mendon gjatë gjithë vitit dhe kursen janë. Kurse ne që punojmë kuzhinë kemi pak problem të pushimet, pasi në restoranët nuk na ofrojnë shumë mundësi për të bërë pushime jo. Dhe është shumë problem për në pjesën e kuzhinjerëve, pasi nuk janë mundësit. Patjetër, ka disa punë të cilët... Dhe këtu ka ne nuk funksionojnë si që duhet kjo pjesa jonë, dhe drejta tonë nuk pa njën shumë si kuzhinjerë që jemi. Mandi që ka dita ankesave sot? Jo, nuk është ankes, po themi një realitet, do më thënë, ne si kuzhinjerë që jemi, nuk na njën shumë të drejta tona. Dhe më vjen keq, sidomos për jo për një pjesë të madhe të tonën. Atëherë Iva kemi shtuar të gjithë përbërësit që thamë më përpara dhe jemi gjatë fundit të recetës. Pra si gjithmonë Mandin dhe në fund të hedhim pama, sepse ajo në një mënyrë lidhe dhe salsa dhe trash. Salsa dhe është një produkt që nuk duhet shumë kohë për të gatuar. Gjithmonë duhet shtohet në fund të recetës që ne gatuar. Thjesht për të lidhur salsa dhe është gati. E kemi quajtur këtë recetë involtini Sicilian. Involtini Sicilian. Pra sot Mandi, shefi i kuzhinës, ka rekomanduar involtini Sicilian. Mandi, për teleshikuesit që po na ndjekin dhe një herë përbërësit kryesor të recetës. Përbërësit për këtë recetë. Kishim 150 gram fileto kështu më falë gici. Kishim galet, ku kemi bërë përzierje me galetën, me djathtin parmigiano. Kemi shtuar bajame të prera shumë imët. Kemi shtuar erza mix të freskëta si rozmarin, borzilok dhe majdanoz. I kemi përzierë dhe kemi mbushur involtinin, biftekun e gicit. Pastaj, në një tigan kemi shtuar gjatë dhe vaj ulliri. Kemi skuqur involtinin nga të dy anët. Kemi shtuar kërpullat dhe kemi shuajtur me konjak. Pasi e shuajtur me konjak, kemi shtuar citron që kemi shtyur një gjysmë citro për këtë recetë, që është më e mjaftueshme për një person.
kemi shtuar qitron. Pasi kemi shtuar qitron, kemi shtuar krip piper, e kemi lënë të zihet. Në fund fare, kur e kemi tani që kemi gati ne, kemi shtuar panën dhe jemi gati për ta serviruar këtë recetë. Unë kam menduar në këtë pjatë të thellë. Në mënyrë që të marrim dhe salsa, no? Patjetër që po. Dhe fillojmë për ta serviruar riva. Në fillim shtojmë involtinin, kemi 3 copë nga 50 gram, njëra që shkon 150 për secili. Ndërkohë marrim dhe salcën duke shtuar tek pjata e servirës. E shtojmë të gjithë salcën njëra, pasi vërtet qitro ka shumë vlera ushqyese. Fshim dhe pak pjatën. Dhe pjata jonë është gati. Nandi të falenderoj të dashur miq. Faleminderit. Involtini sicilian është pjata që ka rekomanduar pikërisht Nandi, shefi në kuzhinës në kohën për të shijuar. Ajo që vlen për të përmendur është pikërisht përdorimi i një ndër produkteve paksa interesant, ku është pikërisht qitro dhe bashkimi i erëzave të ndryshme që u bodën mbushja e involtinit. Unë uroj dhe shpresoj që pse jo ta provoni dhe ju sot këtë recetë, pas jam e bindur që do të shijoj shumë. Ndërkohë që bëjmë gati për të shijuar, mos harroni, ne do të jemi sërish bashkë nesër në orën 13:30 vetëm në Albania Screen. Mos harroni tek ne çdo gjë shijoj sepse jemi në kohën për të shijuar.